Horoskopi ditor e martë, 2 korik, 2024. Dashi, në jetën në çift do të mbizotroj qetësia, mirëkuptimi dhe bashkëpunimi. Do të jeni ju të parët që do të tentoni të krijoni një klim sa më të ngrohtë dhe harmonike. Beqarët do të kenë dashuri me shikim të parë. Hiqeni turpin nëse doni që personi që do të takoni të bëhet juaj. Përfitoni nga kjo klimë mirë për të përballur me problemet financiare. Fal yjeve do të menaxhoni me shumë maturi buxhetin tuaj. Demi, jeta juaj në çift do të filloj të animohet edhe më tepër. Nëse keni një lidhje të fortë, ndjenjat do të shprehen më hapur. Nëse keni kaluar disa vështirësi, bëni kujdes nga tradhtia e partnerit. Yjet do të krijojë një takim mjaft interesant për beqarët, përfitoni. Sektori parave do të jetë i qetë. Kujdes, mos bëni shpenzime të mëdha, sepse do të vini në rrezik buxhetin tuaj. Binjakët, qetësia do të pushtoj lidhjen tuaj, është më mirë kështu se sa të keni një ditë pasionante dhe në mbrëmje të debatoni ashpër, shijojni dhe flisni sa më shumë të mundni me partnerin. Beqarët do të kenë takime me persona misterioz, por që do i joshin së tepërmi, në përgjithësi situata financiare do të jetë mirë, nëse tregojni të matur me shpenzimet. Ju mund të bëni këtë. Gaforia, nuk do të ketë asgjë për të veçuar në jetën në çift sot. Edhe pse keni ëndërruar shumë pasionin e madh, duhet të kënaqeni me situatën që është krijuar. Nëse jeni ende vetëm, do të keni një takim mjaft interesant dhe personi që ju do të takoni do t'ua vërë në pa cilësitë që keni. Shmangni operacione të mëdha financiare nëse nuk doni që të keni tronditje në buxhet. Ditët në vijim do të jenë më të mira. Luani, për disa prej atyre që janë në çift do të kenë disa debate dhe mosmarrveshje. Për disa të tjerë do të lind pasioni i madh, të cilin mezi e kishin pritur. Beqarët më në fund do të ndihen të lumtur. Takimi që do të bëni do të jetë fikse siç ju e kishit menduar prej kohësh. Ditë delikate për sa i përket financave. Flisni sa më parë me ndonjë ekspert në mënyrë që të mos arrini fundin e humnerës. Kujdes. Pijëresha, dita e sotme do të jetë shumë e favorshme për dashurinë. Pjesa më e madhe e çifteve do të përjetojnë momente të këndshme dhe bashkëpunimi do të arrijë majat. Beqarët do të jenë me entuziast dhe do të tregohen të hapur ndaj çdo takimi. Ka mundësi që një person t'ju bëjë për vete që me shikim të parë. Do të filloni të bëni pak ekonomi sot dhe do t'i ulni shpenzimet. Do të bëni shumë mirë. Peshorja, për ata që janë në çift ka ardhur dita e së vërtetës. Mund të ketë edhe ndonjë ndarje të mundshme, por gjithçka do të jetë në favorin tuaj. Për disa mund të ketë një rizgjim të pasionit. Peqarët do të rriqen mjaft nga personat që vinë nga jashtë, kryesisht të shenjës së peshqve apo të shigjetarëve. Do të kujdeseni shumë për financat dhe do të bëni çmos që ato të mos tronditen. Akrepi, planetët do të përmirësojnë jetën tuaj në çift dhe do t'ju bëjnë më sensual. Ju pret një ditë e bukur dhe plot surpriza të këndshme. Edhe për beqarët, ndikimi yjeve do të jetë pozitiv. Do të jeni sharmant edhe për pjesën më të madhe kjo ditë do të mbyllet me eufori të plot. Hyrja e parave do të jetë e madhe, por buxheti nuk do të rritet. Pse? Sepse ju do të shpenzoni jashtëzakonisht shumë. Shigjetari, dita e sotme për çiftet pritet të jetë mirë dhe e këndshme. Marrëdhënia me partnerin do të jetë e qetë. Por bëni kujdes nga ndikimi planetëve të cilët mund të ulin dëshirën seksuale. Pozicioni i diellit në qiellin e beqarëve do të krijojë mundësinë që ata të kenë sa më shumë takime. Ka ardhur momenti të ndiqni një strategji të caktuar në planin financiar, në mënyrë që buxheti të stabilizohet. Britsjapi, nëse ju jeni çift, do të bashkëpunoni më tepër me partnerin tuaj dhe të dy së bashku, do të bëni ballë vështirësive që do t'ju dalin përpara. Një takim që mund të bëjnë sot beqarët me dikë të shenjës së britsjapit apo shigjetarit mund të ndryshojë jetën. Gjithçka do të nisë si një aventurë kalimtare, por që do të kthehet në diçka shumë serioze. Në planin financiar situata do të jetë e qëndrueshme. Ujori,
Dëshira për të qenë sa më afër partnerit tuaj do të jetë edhe më madhe sot. Planetët do të mundohen të plotësojnë dëshirat dhe do t'ja kaloni bukur. Beqarët do të mundohen shumë për atë çka duan në të vërtetë. Merrni kohën e dur dhe mos u nxitoni sepse në të kundërt mund të bëni gabime. Financat do të jenë pozitive, por mos u tregoni impulsiv dhe të shpenzoni me shumicë. Peshqit. Do t'jeni shumë të aftë sot për t'ja mbushur mendjen partnerit të bëj atë që ju dëshironi. Nga ana tjetër do e përforconi lidhjen dhe do të bashkëpunoni më tepër. Beqarët do të shëndrohen në specialistë të dashurive me shikim të parë dhe do të thoni se ende s'ka lindur personit ju bëj për vete. Më shumë se kur do t'i menaxhoni financat kuturu. Kujdes edhe me shpenzimet të tepruara.